Faleminderit aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, faleminderit Frutit, sepse janë këta bashkëpunëtor ton të emisionit privé. E në vazhdim, ne do ndjekim bashkë rubrikën e përjafshme, e vërtetë pa vërtetë, se me kë jemi marrë këtë javë, shikojeni tani. Baby G punon albumin e parë. Kjo është e vërtetë. E javave të fundit ka qenë fokus për shkak të incidentit që pati në Zvicër, por kjo nuk po e ndalon që të jetë aktive në muzikë. Disa ditë më parë finalizoi klipin e ri në Dubai, por ky nuk është projekti më i madh i Baby G për këtë vit. Artistja është duke punuar në albumin e saj të parë që pritet ta publikojë shumë shpejt. Për pas kësaj, Gordana ka menduar të realizoj dhe një videoklip në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E me gjas, do të jetë një duet ndërkombëtar, por që akoma nuk ka diçka konkrete. Shota Baraliu ndahet nga i fejuare. Kjo është e vërtet. Aktoria Shota Baraliu konfirmoi fejesën në mars të vitit të kaluar, mirë po tani vjen një tjetër lajm nga ajo. Privé ka marrë vesh që Shota ka pak kohë që i ka dhënë fund fejesës, duke qenë sërish beqare. Emri i ish të fejuarit të Baraliut nuk u bë asnjëherë publik, për shkak se nuk ka qenë personazh i njohur e aktora ka dëshiruar ta mbajë jashtë vëmendjes mediatike. Kida e bashkëpunim ndërkombëtar. Kjo është e vërtetë. Reperi Kida për një kohë të shkurtër ka marrë dashurinë e vëmendjen e të gjithëve. Projektet e një pasnjëshme të gjitha të jetë të dëgjuara e të klikuara, por tani vjen një tjetër lajm i rëndësishëm nga ai. Privé kupton që Kida në shtator do të sjellë bashkëpunim me një reper turko-gjerman të jetë njohur në diskografinë europiane. Ndërsa për pas kësaj, ai është në Barcelonë për xhirimet e klipit të ri që publikohet këtë muaj. E po ashtu sapo të ktheja do të xhiroj spotin e duetit me Ermal Fezullahun. Në anën tjetër, menaxheri i tij, Miraka, ka treguar që Kida do të mbajë tur Veronë në klubet më të mëdha shqiptare në Kosovë, Shqipëri e Maltëzi.